është për shëndetjen zë nësë dashur. Uroj të jeni mirë. Njësia për sot është prejardhja, fusha kurikullës, gjuhët dhe komunikimi, lënda gjuhë Shqipe, klasa 7, shkalla 3, mësim dhe nëse qëndresa i Ibraj Berisha. Rezultatet e të nëzënit për orë mësimore. Një mënyrën e prejardhjes së fjallëve, dalon lojet e prejardhjes. Teksti mësimor, Gjuha Shqipe 7, faqe 111. Fjallët kyç, mënyr, fjallë formim, prejardhje. Qfar është prejardhja? Prejardhja është një nga mënyrat më të shpeshta për formimin e fjallëve të reja në Gjuhën Shqipe nga baza e fjallëve egzistuese. Kjo mënyr e fjallë formimit funksionon në atë mënyr që temës i bashkohet një ndajshtes, qoft shtes, qoftë para shtes, qoftë pra pa dhe formon do me thënje apo kuptim të ri. Prejarje quhet formimi fjallëve të reja pra, nga bashkimi i dajshtesave fjallë formuese me tema fjallësh ose fjalë si pas modeleve të fjalë që egzistoj në gjuh. Si pas lojit nda shtesës fjalë dhe si pas mënyrës së bashkimit të saj me temën dalohen këto lojet të prejardjes. Prejardja parashtesore, prejardja prapashtesore, prejardja parashtesore prapashtesore, Prejardhja nga apo ndaj shtesa Prejardhja para shtresore është mënyra e formimi të fjallëve të reja me anë të para shtesave për shembul mos besim stër gjysh qarmatos i pavlefshëm e tjerë dhe janë formuar me anë të parashtesave mos, stër, të stërgjysh, që, i forë të qarmatos, pa, të i pavlefshëm, nga fjallet besim, të fjalla mos edhe besim, gjysh, i vlefshëm, armatos, qmoj, Prejardhja prapashtesore Prejardhja prapashtesore është mënyra e formimi të fjallëve të reja me anë të prapashtesave të cilat bashkohen me tema fjallësh. Për shambull, Letërsi, letër, plus si Vul, plus os, vullos Lunder, lunder One kemi plus johin lundroj, afroj, afer, plus o, plus jë. Disa prapashtesa ndikojnë që të ndryshohet pjesa e ligjerates. Do me thënë, kur foljes marr i shtojnë prapashtesën je, formohet emri marr je. Mirë po, ka prapashtesa që krijojnë kuptim të ri, pa ndryshuar për kacin e fjallës e re, pjesës e së ligjeratës së temës, prejardja para shteso pra pa shtesore. Kjo nëndarje ka tem të në një kosisht, një para shtes dhe një pra dhe të dyja këto mërfema luaj në rolin e një formatit të vetëm fjallë formues, Për shambull, për fundoj, për e kemi parashtesën, fund e kemi fjallën tem, apo rënjën si dhe oj e kemi mbaresën. Zbukuroj, për sëri edhe këtu e kemi parashtesën dhe pra pashtesën brapa, për vetësoj, për faqësoj. Prejardje pa ndaj shtesë, ka një numër fjallësh të cilat nga pikë pamja kuptimore janë të motivueshme të prejardhura, me gjithë se nga pikë strukturore paracitën pando një ndaj shtesë fjalë formuese. Fjalët e tila janë hap, hapi, mund, mundi, shkull, shkulli, e tjerë. Prejardhja prapashtesore Nëse temës i bashkan gjitim një prapashtes, atëherë kemi të bëj me prejardhje prapashtesore. Si në rastet, malor, mal, plus or, malor, djalëri, por, edhe i, papun, papunësi, i, i papunësuar, E kemi para, prapashtesën suar, të papunë suar, ku tema është i papun, ndërkaq. Kur temës i bashkan gjitim një parashtes, kemi prejardhje parashtesore. Të fjala vesh, e kemi parashtesën zhë, zhvesh. Të fjalla mirnjohës, e kemi parashtesën mos për para, mos mirnjohës. Përshkryuaj, përfil, shpërfil, ku tema është fil, si të përfil, si dhe të shpërfil, dhe i përvjet një shë përpara, ose i pa përfil shëm, pasi tema është i përfil shëm. Mirë po, ka raste? kur temës i bashkan gjitet një kosisht para shtesa dhe pra pa shtesa. Për shambu të fjala është fryt të zoj. Fryt të kemi fjalen rënjë, shëhin para shtes, zoj e kemi pra pa shtesen. Në punës, pa fundësi. Në gramatikën e gjuhës Shqipe, egziston edhe një loj tjetër i prejardhjes pa nda shtesa. Mirë po, studimet e fundit thonë se kjo mënyre fjalë formimit më shumë bije të konversioni, se sa të prejardhja. Në gjurë të tjera, ka edhe mes shtesim, kur një ndaj shtes vijet në mes, por në Shqipën, këto formime janë shumë të pakta apo periferike. Kemi marrë disa shembuj, për shembul, mbi emër, mbi plus emër, mbi emër, formohet mbi emër, vullnetar, bukuri, pakujdesi, në disa shembuj i kemi vetëm me parashtes, disa i kemi me prapashtes, ndërsa tjera ti kemi me para dhe pra pashtes. Falim derit për vëmendjen. Miru pafshim në orën tjetër.